Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku si çdo ditë dhe ditën e sotme do të jemi rreth një orë në transmetim dhe redaksia e emisionit Pa Gjurmë ka vendosur që sot të silli dy histori, do të bëhet fjalë për dy persona të cilët kanë humbur çdo lloj kontakti me familjarët dhe nuk dihet asgjë për fatin e tyre. Do të flasim për historinë e zhdukjes së Bledar Sulkja, që regjia do ndihmoj me foton e 51 vjeçarit nga Durrësi që humbi çdo lloj kontakti me familjen përpara 24 viteve nga dhe konkretisht në 25 gusht të vitit 2002 ai ka telefonuar për herë të fundit dhe më pas nuk dije se çfarë ndodhi me fatin e tij. Po ditën e sotme ne do të sjellim një tjetër histori dhe konkretisht historinë e një fëmije të zhdukur këtu në Petrel të Tiranës. Do të jemi në kërkim të Xhevair Gezdari, dashurmish, një 12 vjeçar në vitin e largët 1995 që u zhduk teksa u nis në mëngjesin e 5 prillit të vitit 1995 me çantën me libra për të shkuar në shkollë. Ai nuk mbërriti në shkollë, u zhduk dhe prej atij momenti familja nuk mësoi asgjë për fatin e Xhevair Gezdarit, ku ka kaluar plot 31 vite dhe nëse ai është shëndoshë mirë, ndodhe diku, i bie të jetë sot 43 vjeç, pasi ditëlindja e tij është 24 mars 1983 dhe vetëm marsin e këtij viti ai mbushi plot 43 vjeç, ku familja Gezdari gjithnjë ka dyshuar për një rrëbim të mundshëm të Xhevair Gezdarit, ndërkohë që motra e tij, Avi Gezdari, ndodhet me mua në studio dhe unë me njëherë dua ta përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, Odeta. Unë të falenderoj që të kam në studio dhe realisht kohët e fundit kemi trajtuar historitë e shumë fëmijëve të zhdukur. Kemi trajtuar historitë e tyre me informacione që kanë bëritur dhe teksa sa herë më përshëndet në Messenger, më shkruan, më duket sikur në një farë mënyre më thuaj që po me vllajin tim çfarë u bë. Ndaj jemi të dyja sot për ta sjellë në fokus këtë histori me shpresën që mund të vijë ndonjë lajm, ndonjë informacion, ndonjë detaj për humbjen e vllajt, sepse gjithnjë ju e keni dyshuar se ai u rrëmbye. Po, Odeta, ke të drejtë. Xhevairi si ditë në vazhdim të shkollës, nisët nga shtëpia, nga ora 10, për në shkollë me çantë, libra, fletore. Por që s'mbriti asnjëherë në shkollë. Fatkesisht. Po. Larg shkollës 20-30 metra. Është parë për herë të fundit. Pra gjurmë e tij të fundit është parë 20 metër larg shkollës. Duke u afruar shkollës. Duke u afruar shkollës, por që nuk ka hyrë në shkollë atë mëngjes dhe këtë dëshmi e keni marrë nga shokët, shoqet e klasës. Bashkëmoshatarët e Xhevairit. E dashur Avi, do të jemi të dyja sot në studio, por fillimisht me lejo të bëj një lidhje direkte me nënën e Bledar Sulkja, me zonjën Dylbere, e cila nuk dohet në Shqipëri, ajo është në Itali, e pamundur për të qenë fizikisht pjesë e studios së emisionit Pa Gjurmë, edhe për shkak të problemeve me shëndetin e saj, ka udhëtuar drejt Italisë. Ju urojmë shërim të shpejtë. Ajo sot me mua do të jetë në një lidhje live nga Italia për të kërkuar ndihmë për gjetjen e djalit të saj Bledar Sulkja. Por kush është Bledari? Si ka humbur ai? Unë dua të prezantoj fillimisht një kronik që ne kemi përgatitur dhe rikthehemi. Bledar Sulkja, 51 vjeçari nga Durrësi, rezulton i humbur për familjarët që prej vitit 2002, ai emigroi që në moshën 14 vjeçare drejt Italisë. Atje merrej me punë të ndryshme, ndërsa më vonë ka lëvizur në Gjermani rreth viteve 98-99. Në vitin 2002 zhvendoset në Valencia të Spanjës, me familjen kishte kontakte të rregullta deri në 25 gusht të vitit 2002. Herën e fundit i kishte thënë të atit se nuk kishte mundur të sillte para, pasi sapo kishte bërë një pasaport kroate, që nga ky moment erdhen informacione të ndryshme lidhur me vendodhjen e 51 vjeçarit, ndërsa ata mësuan përmes disa personave të tjerë se ai ndodhej në një burg në Sevilje të Spanjës. Dëshmia më e fundit për 51 vjeçarin është ajo një djalë nga Kavaja, i cili pretendon se ka qenë në burg bashkë me Bledarin. Dyshimet janë se Bledari mund të ndodhet ende në atë burg me një emër tjetër, duke pasur parasysh se ai më herët ishte pajisur me një pasaport kroate. Teksa kanë kaluar 24 vite që ka kontakti fundit me familjen, ende nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e 51 vjeçarit Bledar Sulkja.
Kjo është historia e Bledar Sulkja dashurmiq, 51 vjeçari nga Durrësi që fatkeqësisht rezultoni humbur për familjen e tij që prej datës 25 gusht të vitit 2002 nga Valencia e Spanjës. Telefonatën e fundit e realizoi me familjarët duke u treguar se ndoqëm në materialin e përgatitur nga gazetaria Klaudia që nuk mundi dot t'ju dërgonte para pasi kishte bler një pasaport kroate dhe kjo tregon se ai në Spanjë, le të themi, kishte një pasaport kroate dhe nuk ishte me emrin e tij Bledar Sulkja. Në një lidhje direkte nga Italia, unë kam nënën e tij, Dylbere Sulkja, dhe menjëherë e përshëndes. Zonja Dylbere, përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje direkte, por dua të pyes për shëndetin. Si je me shëndet? Shu jam, smua. Unë të uroj të shkuara, sepse kur folëm për herë të fundit të dyja bashkë, më the Odet kam ikur në Itali sepse nuk jam fort mirë me shëndetin. Nuk jam me paralizuar jam. U shtrin krevat në divan. Pse ju jeni paralizuar? Po. Më vin ka shumë keq, e dashur, të uroj të shkuara. Faleminderit. Dhe tani e kuptova arsyen që më the nuk vi dot në studio, por mendova që mund t'i ishe sëmur, ke shkuar për kurim, por nuk e dija që ishe paralizuar dhe ke zënë krevatin. Jo, nuk vi dot që kam zënë krevatin. Më vi ka shumë keq. Më vi ka shumë keq. E dashur Dylbere, të uroj shërim të shpejt, uroj që aty mjekët të t'japin shpresë të rikthesh sërish dhe të hecësh pa probleme, por prap ti si një nën me zemrën e plagosur, nuk dorëzohesh edhe pse ke probleme vetë me shëndetin, je sot drejt për së drejti në një lidhje live me mua në kërkim të djalit tënd Bledar Sulkja. Një vdekje, nuk ndaloj për të djalin te, e në vdekje. Të besoj. Dua të pyes, përgjatë kësaj kohe që nuk kemi qenë bashkë në transmetim, a ka mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj, qoftë dhe në kuadrin e thashë themeve? Pare, një gjë, pare. Asnjë informacion. Asnjë informacion. Sepse i vetmi informacione dashur Dylbere që kam bërritur dhe që nuk është mundur do të verifikohet si nga ana jon, por edhe nga ana juaj, është informacioni një qytetari nga Kavaja, i cili ka deklaruar se në një burg në Spanjë, ka qënë me djalin tuaj Bledar Sulkja dhe ai dyshon se është ende në burg. Një informacion që nuk u verifikua nga ana jonë sepse me Bledar Sulkja ai nuk figuron në Spanjë. Ne dim që ai ka patur një pasaport kroate, ka qenë me emër me mbiemër tjetër dhe kjo gjë nuk është mundur do të verifikohet edhe nga ana juaj. Po. Nuk e gjetëm fare djalin në Kavaj, ne kemi njerëz në Kavaj, prap se gjetëm dot. E dashur Dylbere, në ato pak informacione që ti ke për Bledarin tënd të shtrenjtë, ju kujtohet viti 2002 kur ai foli me babain e tij dhe i tregoi se kishte bler një pasaport kroate, çfarë kujtoni ju nga ato informacionet që djali ju ka dhënë? Kishe gjonat mira kishe, s'kishte gjonat keqe. Më pyti mu, kur linë motra, mi thash linë me 13, jo me 17, goca lindi me 13, pasaj se ndjova mo, ira ashtë telefonit, nuk e ndjoja. Mora qunin e vogël, më tha, mam, lene, nuk më tha gjoj të qarë. A i pastaj më tha, unë kam 2 javë që i bi vetë, nuk me zdojnë, nga kaj të ishte për ne. Kështu ju humbët kontaktet me Bledarin, por çfarë informacioni keni ju për pasaportën kroate, për të kuptuar me çfarë pasaporte lëvizte aty ai, me çfarë emri dhe mbiemri përdorte? Keni informacione, këtë gjëja ka thënë babait të tij? Emrin e kishim vetëm emrin Daniel, po mbiemrin ja tha burrit, ai nuk e majti menën, nuk më tha gjo, deri në fund. E tha babës vetë. Po, këtë informacion ja ka treguar babait të vet që kishte bler një pasaport kroate, ju po më konfirmoni që ishte emri Daniel, pra ai njihesh në shtetin spanjoll me emrin Daniel, por vetëm kaq dini, jo më shumë. Aq, shkoi djalin në Spanjë, vajte aty ke policia ke burgu i Kordovës. Po. Ato i thanë, janë ka 5 shqiptar, por me emër Bledar nuk ka.
I thaj, më këthejmë ti shikoj ato fotografi, nuk I këthejmë dot, s'kemi drejt I këthejmë nga ana jote. Edhe ka. Po pra, prandaj them që ky informacion I burgut nuk u verifikua deri në fund edhe nga ana jon dhe nga ana juaj, sepse vllai I Bledarit, pra djali tjetër, ka udhëtuar në Spanjë për të verifikuar nëse Bledari kishte përfunduar në burg, por gjithnjë ka kërkuar me emrin Bledar Sulkja, por aman nga informacionet që ju keni, ai në shtetin spanjoll kishte një pasaport kroate. Dhe ndoshta kur është ndaluar me atë pasaport që mbante emrin Daniel. Po, edhe me emrin Daniel e kërkoj quni, po prap nuk kemi me këto dy emra. Po pra, ka kërkuar Daniel me në shtetësi shqiptare, ndërkohë historia është më e komplikuar, sepse ai vërtet ishte në shtetas shqiptar, por aman kishte një pasaport kroate me emrin Daniel. Ndoshta në ditën në vijim këto kërkime mund të ribëhen më saktë dhe për të verifikuar, por nëse do qëndronte në burg dhe do ishte dënuar me kaq shumë vite, se I bie 24 vite I humbur, nuk janë pak, të dënohesh me 24 vite burg do të thotë kesh bërë një krim të rënd në Spanjë. Se di, me thamë drejtë nuk di gjatë, asë gjosë më vështë. Por jam e sigur që ai do I gjente mundësinë dhe brenda qelisë dhe brenda burgut të telefononte familjen e tij. Në rrjetet sociale mjafton emër mbi emër, do gjente vllajin, do gjente motrën, do gjente të afërm, do t'i çonte një mesazh, do kërkonte ndihmën e të burgosurve të tjerë për të marrë telefonin. Ne e dim këtë gjë, ky është realiteti. Çdo shqiptar në çdo burg të botës të jetë një telefon celular siguron brenda qelisë për të lidhur me familjen. Dhe këtë e them nga eksperjenca me shumë shqiptar në burgje të ndryshme, jo vetëm në Spanjë, Itali dhe Greqi, ne jemi lidhur live me emisionin Pa I Gjurmë. Prandaj them që do I gjente mundësinë për të lidhur dhe më bën habi, janë pikpyetje të mëdha, kaq vite ai nuk gjeti mundësinë të kontaktonte me familjen e tij. E dashur Dylbere, kishte shprehur shqetësime djali në Spanjë? Fare, asë një lloj shqetësimi. Vetëm se I tha babait vetë që unë nuk mund të sjell këtë herë lek, se kam bërë një pasaport kroate, ja ti tha ti shif hallin 8 punët e tuja, se unë jam mirë këtu me mama, nuk kemi nevojë për lek. Nuk të kam pyetur. Ngjova vetë ishte aty në foli. Ke qenë prezente në këtë telefonat të fundit, e qartë. E dashur Dylbere, nuk të kam pyetur, sa vite kishte Bledari në Spanjë? Në Spanjë që kur I ke eksodi parë me anijet shumë, me anije ka I. Bledari ka emigruar që në vitet e para të demokracisë, por ai nuk u vendos fillimisht në Spanjë. Besoj ka qenë në Itali, pastaj në Spanjë. Ishte në Milano vajtin fillim përpara. Por në Spanjë punonte me vijat e bardha të rrugëve. Po. Edhe ma ne pasaj nuk e di të qaboni. Shko këtu, shko atje, kur punonte nuk e di. Në Spanjë ai kishte pak vite. 3 muaj në ti pak, vetëm 3 muaj. Pra 3 muaj, ai ka qenë le të themi në vitin 2002 në Spanjë dhe po atë vit ai ka humbur. Po atë vit në 25 gusht ishin fjalë të punit, telefonata punit. Që I bie në maj të vitit 2002, ai ka hyrë në Spanjë dhe gushtin 25 gusht, po ati viti ka humbur kontaktet me ju, brenda 3 muajve. Aj. Më lejo të jap edhe një herë të dhënat e djalit tuaj, e dashur Dylbere, duke shfrytzuar këtë transmetim live për gjithë ata që janë duke na ndjekur, jeni duke e parë foton e Bledar Sulkja dashur miq, I cili në shtetin spanjoll njihesh me emrin Daniel, përdorte një pasaport kroate. Nëna e tij Dylbere Sulka në një lidhje direkte nga Italia na dha informacionin se I biri kishte mbërritur në maj të vitit 2002 në Spanjë dhe pas 3 muajve humbi çdo lloj kontakti duke u zhdukur nga Spanja, nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Bledar Sulkja ka qenë vetëm 27 vjeç, kur shputi kontaktet me familjen e tij në Shqipëri në Durrës, dhe nëse ndodhet diku,
është gjallë dhe urojmë që t'jetë shëndoshe mirë, sot I bie t'jetë plot 51 vjeç. Kanë kaluar nga gushti viti 2002 plot 24 vite që nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Bledar Sulkja. Ju bëj thirrje të gjithëve ju që e keni njohur historinë e Bledar Sulkja, që keni informacion, jeni të lutur qoftë anonim të lidheni me studion e emisionit Pa Gjurmë. Unë vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi 2 numra në dispozicion, një numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj të dashur miq, por ju mund të na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. E dashur Dylbere, çfarë pune bënte Bledari në Spanjë apo ende nuk ishte sistemuar, le të themi? Ato 3 muaj ku jetonte, çfarë ju kishte thënë? Akoma nuk ishte sistemuar. Në Valencë më duke, në mirë nuk e di mirë, në Valencë. Gjurmët e fundit janë nga Valencia. Aty ka qenë kur ka shkëputur kontaktet me ju. Ai ishte strehuar, le të themi, në një shqiptar tjetër kishte strehuar, kishte marrë veti shtëpi me qira, çfarë ju kishte treguar për jetesën e tij të re në Spanjë? Ishte marrë një shtëpi me qira të vogël. Nuk e di me qenë rritën, nuk ma tha me qenë rritën. Ju vetë si nën çfarë dyshoni? Deri tash kam dyshu, po vjen sot apo vjen nesër. Tash një nari që shkoi mushi 50 vjeç, më humbën shpresën tjetër, po mushi 50 vjeç. Janarin e këtij viti mbushi 50 dhe hyri për 51. Po, 28 I viti. 28 janar. Dhe sigurisht të mungon. Shumë. Shumë, ishte fëmija parë. Ai të ka bërë për herë të parë nën. Po, E dashur Dylbere, më the, kur mbushi 50 vjeç I humba shpresat, dyshon se mund të ndodhë diçka e keqe me fatin e tij? po, deri tash kur se ti, jo do bëhesh, ka plot mënyra me provu një sinjal. Deri tash ti. Ai ka qenë një djalë I ri, le të themi, nuk kishte shfaqur probleme në ato kohë në Spanjë, as tek ju, as tek vllai I tij, tek motra e tij, ju nuk keni ditur problemet e tij, ndaj keni shumë pikë pyetje që çfarë ndodhi me Bledarin, pse e fiku telefonin dhe u zhduk nga Spanja. Nuk e di, të kërkoj deri. Se ma fiku telefonin të nuk unë I ma. Uroj dhe shpresoj që ai të ndodhet diku, të jetë gjallë, mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e tij, por dua që ditën e sotme si një nën me zemrën plag për djalin e humbur, të përcjellje një mesazh, nëse ai është gjallë dhe do të ndiqte, çfarë do I thoshe sot nga ky transmetim? Do që tjetë, do që tash nana duhet përgjigje, vetëm më thot, jam mirë, kaq. Nuk du ma shumë tjetoj të bëjet në vetë. Vetëm ka I desha, jam mirë. I vlaj ka bërë 2 fëmijë, ka 2 qunë, e matra ka qunë e gocë. Në mori s'ka asmi. A tjetë vetë mirë. Sepse në këto 24 vite shumë gjëra kanë ndryshuar në familjen tuaj. Shumë. Po s'du ta them tjera të më t'ngjoj. E dashur Dylbere, të uroj me zemër që kjo histori të zbardhe, të mësohet e vërteta çfarë ka ndodhur me fatin e djalit tuaj, ta uroj me zemër që ai të jetë në burg, është, le të themi, më e keqja e mundshme të gjendet në burg, ndoshta për një krim të rënd mund të jetë dënuar shumë vite dhe vazhdon ende të jetë në burg, por mbi të gjitha të jetë gjallë dhe ju t'i dëgjoni zërin. Ndoshta ai nuk merr dot guximin, t'ju telefonoj dhe t'u tregoj realitetin që ka përjetuar dhe po përjeton, por ai informacion që erdhi nga ai qytetar nga Kavaja duhet verifikuar dhe me shpresën që ta çojmë deri në fund të informacion, me bashkëpunim me ju, me djalin tuaj më saktë, që edhe ai na ka telefonuar, t'i drejtohemi ambasadës tonë dhe të bëjmë një kërkesë zyrtare për të verifikuar nëse Bledar Sulkja, edhe me pasaportën tjetër kroate, me emrin Daniel, që ai ka përdorur, por shenjat e gishtave janë ato që s'ke ku shkon, të bëhet identifikimi dhe e di se edhe policia të zbulon se kush je, edhe mund të përdorosh dhe 100 pasaporta dhe emra të ndryshme. Urojmë ta zbulojmë, të marrim një përgjigje dhe do mbetemi bashkë në kontakt.
Inshallah, o Zot, inshallah, fjala jote në veç Zotit. Amin. Inshallah, përdojnë një fjalë mirë. Të falenderoj Dylberi që të pata në këtë lidhje dhe të uroj shërim të shpejt. Faleminderit, rafsh. Faleminderit, mirupafshim. Mirë, isha me Dylbere Sulka e dashumish, kjo nën e cila është në kërkim të djalit të saj, që fatkeqësisht ka humbur zholli kontakti që prej gushtit të vitit të 2002 dhe bëj dhe një thirrje kushdo që e njeh Bledar Sulkën, kushdo që ka informacion, mos të hezitojë, qoftë anonim, të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë. Ne do të bëjmë një shkëputje në këto momente për të kaluar tek Obeni, një këshill mjekësore, dhe do rikthehemi sërish bashk live për të vazhduar me një tjetër histori të dhimbshme, historinë e 12 vjeçarit nga Petrela e Tiranës, Gjevahir Gezdari, ku motra e tij Avi është me mua në studio dhe sot kërkon ndihmë për të zbuluar të vërtetën e vllait të saj. Kalojmë tek Obeni dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në studio dashumish në këto momente, në këtë pjesë të dytë do të vazhdojmë historinë e 12 vjeçarit të asaj kohe me emrin Gjevahir Gezdari, i cili u rrëmbye vetëm pak metra përpara se të mbrinte në shkollë mëngjesin e 5 prillit të vitit 1995. Plot 31 vite mbushen këtë prill dhe ende nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Gjevahir Gezdarit. Motra e tij Avi pas pak me mua do të tregoj se si humbi kontaktet me vllajin, çfarë dyshojnë ata pikërisht për rrëmbimin e Gjevahirit në ato kohë, dhe do të kemi sot edhe një video që nëna e tij e sëmur, zonja Vere, ka dërguar për studion e emisionit pa gjurmë për shkak të problemeve, edhe ajo nuk mund të jetë pjesë e studios time, është motra në kërkim të vllajit. Por fillimisht, përpara se të nis intervistën me Avin, motrën e Gjevahir Gezdarit, dua të prezantoj një kronik si ka humbur i vogli asaj kohe në Petrel dhe rikthehemi. Gjevahir Gezdari nga Tirana rezulton i humbur për familjarët që prej datës 5 prill të vitit 1995, Gjevahiri, vetëm 12 vjeç në ato kohë, nisi çdo ditë për në shkollë, por nuk u kthye më kurrë në shtëpi, që nga ajo ditë familja Gezdari nuk ka pasur asnjë informacion për fatin e tij, asnjë telefonat, asnjë gjurmë, asnjë dëshmi që mund të tregojë se çfarë ndodhi me të miturin, që u zhduk pa lënë asnjë shenjë. Kanë kaluar plot 31 vite nga ajo ditë e trisht, një jetë e mbushur me pikpyetje, mall dhe shpresën që nuk shuhet. Në studion e emisionit pa gjurmë do të jetë e pranishme motra e tij, Avi Gezdari, me zemrën plot dhimbje por edhe me një shpresë të fortë. Ajo vjen për të kërkuar ndihmën e publikut në përpjekje për të gjetur vëllain e humbur prej vitesh. A ekziston ende një mundësi që Gjevahir Gezdari të jetë gjallë? A mund të ketë dikush një informacion sa do të vogël që mund të ndihmojë në zbardhjen e kësaj historie? Familja nuk ka rreshtur kurrë së kërkuari, dhe sot përmes këtij rrëfimi publik, ata shpresojnë që e vërteta më në fund të dalë në dritë. Një e vërtet që prej vitesh e kërkojnë të dalin në dritë dhe nuk janë pak, janë plot 31 vite që kjo familje kërkon për të mësuar çfarë ndodhi me fatin e djalit të tyre. E dashur Avi, unë dua që ditën e sotme të gjithë minutazhin ta shfrytëzojmë për historinë e Gjevahirit dhe ta uroj me zemër që në fillim që të uroj dhe të them që ai të jetë shëndoshë mirë, të ndodhet diku, uroj që një ditë të bashkohesh me vllain tënd, ta zbulosh të gjithë të vërtet. Por ditën e sotme do e nisim bashkë intervistën nga data 5 prill 1995. Dhe ti në atë kohë ke qenë e re. Kam qenë fëmijë për vete, adoleshente, por më e rritur se Gjevahiri. Po, më e rritur, pak vite më e rritur. Pak vite më e rritur se Gjevahiri dhe besoj që e kujton mirë. E kujtoj mirë dhe shumë mirë. Çfarë ndodhi atë ditë? Jeni nisur bashkë në shkollë apo ai më vete, ti më vete? Atë ditë Gjevahiri nisët në shkollë për mbasditë nga ora 10. Sepse shkollën ai nuk e kishte që në orët e para të mëngjesit, në orën 8 siç fillon mësimi. Siç filloja unë. Unë nisa në shkollë më herët, 7:30. Ti e ke lënë në shtëpi? Unë e lash në shtëpi së bashku me prindrin. Po? Mamin dhe babin. Nga ora 10 zgjohet. Unë në mëngjes nuk e zgjova në mëngjes se ishte duke fjetur dhe s'doja ta zgjoja herët, të flente pak. Po, duke ditur që shkollën e fillonte më vonë se ju. Si për ditë. Po? Edhe nga ora 10 bëhet gati për të nisë shkollë. Merr çantën, librat, fletoret dhe niset. Dhe i thot mamit, babi thot miropafshim se po iki thot shkollë.
Enë prindët e mi thonë mirë ashpra. Dhe kështu a i del me atë çantën? Del me atë çantën, drejt rrugës, drejt shkollës. Po. Vazhdon pa arritur tek shkolla. Ju në ato momente, le të themi, keni që në shkollë, duke vazhduar orët e mësimit. Unë kam qenë në shkollë, dhe s'di asnjë gjë. Po. Dhe vllai niset për në shkollë, shumë pranë oborrit të shkollës. Në atë kohë ishin nxënësit në pushim. Bashkëmoshatarët. Bashkëmoshatarët e vet. Po, sepse flasim për zonën e Petrelës, zonën e Petrelës të gjithë fëmijët e njohin njëri tjetrin dhe janë rritur bashkë, po. Në atë kohë, Zysha dhe mësuesi kanë qenë për jashtë, ka qenë kohë e bukur, edhe kanë nejtë jashtë në diell. Po. E kanë parë Xhevahirin, shokët dhe shoqet e vet, dhe i thonë që o Zysha po vjet Xhevahiri. E mirë thot, futeni brenda ju. Në atë kohë janë futur brenda mësues dhe nxënësit, të fillonte mësimi. Po. Edhe në ato momente nuk e kanë parë më Xhevahirin. Por që u konfirmua që Xhevahiri nuk ishte futur në ambientet e... Në oborrin e shkollës. Në oborrin e shkollës. Ishte shumë afër, por nuk është futur në... Oborrin e shkollës. Në oborrin e shkollës që të futën mësim. Por rruga të cilën ai ka marrë nuk dihet, ngelet pikpyetje. Sigurisht. Aty ka ngelur, domethënë enigma shumë afër shkollës. Askush nga banorët e fshatit të Petrelës nuk e pa, sepse flasim për orën 10 paradite, avi që të gjithë janë zgjuar, kanë qenë për jashtë, kanë qenë kështu, por thonë që nuk kemi para asnjë gjë, nuk tregojnë. Kishte shprehur ndonjë shqetësim vllai ditë para humbjes, flas gjithë me ju, se keni patur një raport të ngushtë me njëri tjetrin. Domethënë një raport shumë ngushtë me të, por që të shfaqet ndonjë shqetësim shoja. Se unë isha shumë e lidhur me atë dhe do më kishte treguar, por asgjë, domethënë nuk thjesht si ditë të tjera. Në mes të fshatit të rëmbehet një fëmijë, padyshim që do ketë dëshmitar që do ta kenë parë. Po, normal që ju dyshoni se ai u rrëmbye. Pse dyshoni faktin që u rrëmbye në mes të fshatit, afër oborrit të shkollës? Pranë shtëpisë time ka qenë një firmë italiane dhe me kombësi të ndryshme që patën ardhur për kërkim të shpim nafte. Në atë kohë ndodhej gjithë ajo e vllajt dhe ne pastaj u larguan. Ndodhi e vllajt dhe u larguan. Pra ju dyshoni që ne dyshojmë këta persona me në shtetësi të huaj që erdhën në Petrel ishin dhe shqiptar. Ishin dhe shqiptar. Po. Këta persona mund të kenë gishtë në zhdukjen e vllajt. Ne dyshojmë tek ajo firmë, ndoshta edhe për të humbur gjurmët, por ne dyshojmë tek ajo firmë. Vllai juaj ishte afruar me këta njerëz të huaj në fshat për gjatë atyre ditëve që ata qëndronin? Makineritë ata e kishin sjellë në oborrin e shtëpisë time. Që do thotë i kanë lënë në oborrin e shtëpisë time që të vazhdonin punën e tyre. Por në moment Xhevahiri, le të themi, nuk kishte shumë kontakte sepse ata ishin të huajt i pjesë dhe nuk ditë edhe gjuhën. E dashur, Avi, në momentin që vllai humbi dhe u zhduk dhe sigurisht me njëherë mendja u shkoi se ndoshta këta persona të huaj që juve ju lëshuat dhe oborrin e shtëpisë që ata të vendosnin makineritë për kërkimin e naftës në atë vit në Petrel, dyshua se mund kishin ata gisht në zhdukjen e Xhevahirit. Bët denoncim në polici, qoftë jepni dhe emrat e jo vetëm shtetasëve të huaj, por dhe shqiptarët që i shoqëronin. Po, babi im ka bërë denoncim në polici. Po. Vazhdon kërkimet. Dhe rezultoi që ajo firmë ishte... Jo e vërtet? Jo, do më thonë, ajo firmë ishte pa dokumentacion. Nuk ekzistonte? Nuk ekzistonte. Ajo firmë nuk... Pas ligjit. Nuk ekzistonte? Nuk ishte licencë. Por shqiptarët i shoqëroni ta persona të huaj, patët ju mundësin atë kohë t'i takonit, flasë për babain tuaj, t'i kërkonte... Babaim i ka takuar dhe thonë që s'dim gjë. Këtu kemi babain tuaj... është babaim dhe mamaja ime. Dhe nëna juaj Vere, që pas pak do jap dhe videon që ajo i dërgon në studios e emisionit Pa i Gjurmë, dhe foton e Xhevahirit që është e vetmja foto. Vetmja foto dhe nuk ka foto tjetër. I vetëmi kujtim që ruani nga vllai dhe më vjen keq e dashur Avi. Por në momentin që babai i takoi këta shqiptar, çfarë i deklaruan ata? Thjesht nuk dim gjë, asnjë gjë nuk i jepnin as i lloj informacioni. Denoncimet i bëri babai. Dhe vazhdonte kontakt që të takonte shpesh herë, por nuk dim gjë, thonë, nuk kemi lidhje fare me familjen tuaj.
Dhe nga i moment të themi kaluan javë, muaj, Kanë kaluar vite dhe vite. Dhe fatkeqësisht Dhe asnjë lloj informacioni. I vetmi informacion ka qenë tek Vision Plus që ka qenë një telefonat anonime që ndodhet për Kanada, që është i birsuar. Por ajo ngeli Anonim. e pazbuluar. Pra, në këto vite, le të themi kërkime që ju keni bërë edhe në media të tjera, që Po. edhe unë kam qenë pjesë atyre medjave, i vetmi informacion ka qenë ajo telefonat anonime që ka thënë se vllai juaj ndodhet në Kanada dhe është birsuar aty. Po. Që ju e keni besuar shumë atë informacion. I kemi besuar, por asgjë e vërtet. Sa fëmijë jeni, Avi? Ne jemi 9. Me jetë, 9 fëmijë. Unë jam e para nga gocat, Ndërsa Xhevairi, i sajti, është mbas meje. është pas jush. Prandaj ka qenë i lidhur shumë me ju. Se pak vite kishit diferencë me njëri tjetrin. Pak vite kam diferencë. Por gjithë familjarët janë në kërkim të ti dhe si motra vëllezërit e tjerë, nëna dhe babai, i mungon Xhevairi. I mungon dhe i mungon shumë. Prindi i erë është shumë i vështirë për të dhimbje që kanë. Dhe nëna e ndjen mungesën. E kam ndjekur hap pas hapi prindin që mos i kthej shpinën. Dhe sot asaj dite jam shumë pranë tyre. Ju e keni njoftuar nënën që sot je në program dhe besoj që dhe ajo është e mbytur në lot, teksa na shikon, është e dhimbshme. Ju qëndron pranë, je krau i tyre për të zbuluar këtë të vërtet dhe ta uroj me zemër që ta zbulosh të vërtetën e vllajt. Shpresoj të dalë një e vërtet që kjo dhimbje të mbarë në fund. Sepse unë jam e sigurt që çdo ditë të vitit 24 mars, ai ka ardhur në jetë 24 mars 1983. Pa. Dhe Edhe çdo vit në ditëlindjen e tij ne ja festojmë. Por pa praninë e tij. Është një ditëlindje në heshtje, pa përgjigje. një ditëlindje që uroni, o Zoti jetë gjallë dhe të kthehet një ditë. Ajo është urimi. Që ai sa më shpejt të kthehet në shtëpi dhe të na japë një përgjigje që është gjallë, është mirë. Është e dhimbshme e gjitha kjo. E dashur Avi, do qëndrojmë të dyja edhe për minuta të tjera bashk për të folur për historinë e Xhevair Gezdarit, por dhe unë ju bëj thirrje nga studio e emisionit Pa i Gjurmë që kushdo që e njeh këtë histori, qoftë dhe anonim të lidhet me studion e emisionit Pa i Gjurmë, pasi kjo familje prej 31 viteve është në kërkim të Xhevairit, një 12 vjeçar i cili u zhduk në rrethana misterioze vetëm pak metra afër oborrit të shkollës mëngjesin e 5 prillit të vitit 1995. Do të kalojmë në reklama dhe rikthehemi sërish bashkë. Mirë, jemi rikthyer në minutat e fundit dashur miq për transmetimin e sotëm ku jemi në kërkim të Xhevair Gezdarit, një 43 vjeçar nga Petrela e Tiranës që fatkeqësisht ka humbur kontaktet, është zhdukur në 5 prill të vitit 1995 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nëse është shëndoshë mirë dhe ndodhet diku, sot i bie jetë plot 43 vjeç. Motra e tij Avi Gezdari tregoi momentet e humbjes së kontakteve me të vllajën, dyshimet për një rrëmbim të mundshëm, por foli dhe për të dy prindrit, për nënën dhe babain, të cilët janë ata më së shumti që e vuajnë humbjen e Xhevairit. E dashur Avi, nëna e ka të pamundur të vinë në studio sepse ka probleme me zemrën, më the. Dhe ngarkohet shumë nga ana emocionale dhe kjo gjë nuk i bën mirë. Po, është e vërtet. Ka probleme me zemrën dhe nuk mund të zgjas shumë, të flas shumë për vllajën. Por kur ajo e shikon foton e të birit nga Pa i Gjurmë, është e dhimbshme. Është shumë e dhimbshme. Por ti ke shkëputur disa momente, ke bërë një video të nënës për ta nxjerrë ditën e sotme në këtë transmetim, me shpresën që kjo nënë do preki dhe çdo kush që e di këtë të vërtet mund të marrë guximi qoftë dhe anonim të lidhet me studion e emisionit Pa i Gjurmë. Kështu që dua që regjia në këto momente të na shfaqi këtë video mesazh të zënjës Vere, e cila është në kërkim të djalit të saj. Unë jam nënë e Xhevahirit. Në datë 5 prill, 95, Xhevahiri u nis në shkollë. Nuk u kthiem. Kush din vërtetën? Na kallëzoje. I lutëm Xhevahirit, të vjen sa më shpejt në shtëpi.
Në këto pak sekonda e dëgjuam këtë nën, e cila kërkon ndihmë për gjetjen e djalit dhe sinqerisht më vjen keq për zënjën Vere, për nënën tuaj, e kuptoj shumë mirë çfarë do thot fjala nën, jam vetë nën. Ajo e vuan më së shumti, jo vetëm ajo, por të gjithë ju e vuani humbjen e Xhevahirit. Le ta uroj me zemër që ai të jetë shëndosh e mirë. E dashur Avi, ju keni të drejtë që mendoni mund të jetë një rëmbim sepse ku do shkonte një 12 vjeçar? Ai nuk është shprehur shqetësime, asnjëherë në familje, një djalë shëmbullor, shkonte në shkollë, mësonte, por asnjëherë se keni besuar se mund t'i të larguar me dëshirën e vet dhe ndoshta është bashkuar me një grup dhe s'dihet çfarë mund të ketë ndodhur në ato vite. Flasim për vitet e para të demokracisë ku emigronin edhe 12 vjeçar në Greqi e Itali. Por ishte shumë e vështirë, sepse ai ishte tip që më tregonte mua gjithçka. Dhe prandaj dyshoj që edhe nuk ka lënë gjurmë gjatë rrugës që është nisë për shkollë, do kishte lënë ndonjë gjurmë. Nuk u gjet as çanta e tij, as librat e tij. Kam kërkuar ditë, muaj, javë, të gjithë vendin e kam përshkruar shkollën që ka bërë ai, rrugën që ka bërë, dhe hapësirën përreth shkollës, dhe nuk kam gjetur asnjë lloj sheje. Dhe këtu dyshuam që është i rrëmbyer. Po në shkollë kishte shprehur ndonjë shqetësim? Fare. Asgjë. Asgjë. Prandaj ju dyshoni që kemi të bëjmë me një rrëmbim për historinë e Xhevahirit. Normal që një rrëmbim. Një rrëmbim nga persona që edhe ju dyshoni se kush mund të jenë rrëmbim. Ky rrëmbim duhet të jetë i planifikuar. Sepse të rrëmbesh një fëmijë të panjohur s'besoj. Unë prandaj të pyeta edhe pak më parë, kjo kompani e huaj për kërkimin e naftës në petrel, këta shtetas të huaj që shoqëroheshin nga shqiptar dhe ishin në oborrin e shtëpisë tuaj, linin makinerit, ju i kishin dhënë leje, a ishin afruar me Xhevahirin, a kishte Xhevahiri kontakte, se të thotë, nëse ata me makinë ka dalë Xhevahiri i ka njohur, ata mund ta kenë mashtruar dhe kanë detyruar një familje nëpërmjet mashtripit të hipi në makinë dhe mund ta kenë rrëmbyer. Ne thjesht aludojmë dhe hamencojmë, por e vërteta nuk dihet. Thjesht bazojmë të dyshimet tuaja. Nuk besoj, sepse gjua nuk e dinte atë dhe nuk mund t'i afrohet një huaj, një fëmijë të panjohur. Kush është mesazhi që do përcjellë ditën e sotme nga studio e emisionit Pa Gjurmë? Mesazhi im nuk dua të lë një mesazh për t'i dërguar shtetit. E i dërgoj shtetit mesazh në kryeministrit, a ka ligje për këta fëmijë të humbur? A ka ligje për këta prindër që vuajnë? Dhe shpresojmë që shteti të bëjë gjithçka dhe e ka të gjitha mundësit për na sjellë ndonjë lajm apo një përgjigje. Vdekur apo gjallë. Shteti bën gjithçka. E në fakt 10 fëmijë janë të raportuar të zhdukur vetëm në studion e emisionit Pa Gjurmë, por janë edhe 10 të tjerë, historitë të cilat dhe unë i njoh, por nuk janë pjesë e Pa Gjurmë dhe më vjen keq për këto histori të fëmijëve të humbur. Ta uroj me zemër të zbardhet kjo e vërtet. Të falenderoj që të pata sot në studio. Do ma përshëndesesh. Të doja diçka të fundit. Patjetër, do të dëgjoj. Doja t'i dërgoj mesazh vllait Xhevahirit të përqafoj shumë me mall. Ky shpirt ka një mall. Siç pikon zemra gjak, pikon loti im ke ty. Të kërkon të jesh në praninë në shtëpi. Një mesazh me disa vargje që i ke shkruar vetë për vllajin, besoj. Kam shkruar shumë, por kam momente që kur dhimbjen mundohesh. Dhimbja nuk të lën të shprehesh lirisht. Ta shprehesh me një letër, me një laps dhe të shkruash vargje për vllajin. Uroj që ky mesazh të shkojë në veshin e dur, ta uroj që ai të jetë gjallë, do mbetemi bashkë në kontakt dhe do ma përshëndesësh nënën. Zënjë Vere. Shumë faleminderit. Falenderoj dashur Avi. Mirë, me historinë e Xhevahir Gezdari, dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Ju falenderoj që ndroat me mua deri në fund të programit. Ne bashkë do ritakohemi sërish. Ju e dini që Pa Gjurmë vjen çdo ditë live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirupafshim.